Kush është ai motër shqir që e ka pas ose që e menon për mu këtë gjë, kur ti doj kaj, Arkimed, ti më njeh mu. Ai që e ka me ty ta thot sy, o vlla. Kush Po është? po pra, edhe unë po them, kush e ka, vlla? Mos vini tu bë gam, hajde ma thoni, vlla, takojnë. Kujt Fiks. doj kaj? Si garder, si reper, si tiktoker, si kush do t'jetë. Po Bujë, të vdes unë, se të ka të mungo live me atë 24. Po të vdes unë, ata bëj unë ato orë pse ndoshta kënaqesh. Ata Po imitoj tani unë. ha, Po t'ja u të pajtove me 44. T'ja u pajtove me 44, pse e gacmo pra? Unë s'e gacmu. Po mirë, që ishte ai muhabet që bo, vlla, sa vjeç je, ke me të lusha, ke i jetë rrugëve. Ka paj, s'ka paj. Që është ky muhabet? Po ti do të marrë spaki të të fusi mbrën. Ka problem se fjalë TikToku çaftit e TikTok flasin do, por se janë të vërteta, dëgjoj. Apo kishe me nxjerr kongën dhe vari kaj, po e rrisi çik live. Yes. E pra, djenë, futi çik gjoj kongën e fundit sa ka shku prej Po ti. mirë, pra, po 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 ti çfarë? një më kongë të, se një gjë më kongë të fratelës, ti s'ke faj. Se të ka i një. Ti kam vënë kongët këtu e bu. Ha, rob, ka i ke Ti kam ndonjëherë? Po ti kam vënë ato kongët. E di qa mendoje në fratelë, se sa dali kongët e mia, ky mul poshtë mu të ti që një kongët ti bytë shirë ta ndaj gjë kështu. Jam paranoja, vlla, më kupto. E thonë që s'hyn TikTok, po pse hyn TikTok? Unë hyna me fol me ty. Po pse hyn TikTok, valla? Pse përzihesh me TikTokun? Ja, dhe, Tani e pa hyn TikTok, i, pse hyn ato? Po hyna, po tash, po ti pse se le TikTokun? Leje ti, do ta le edhe unë. Po, Leje ti repin, po e le ti repin, do le TikTok. La, s'ka kështu. Hajde më shto. Unë do le 2028-ën. Edhe unë 2028 do ta le TikTokun. Unë se kur ta le muzikën, do e le. Ti aty the s'kam shok. Mos i shok do ta Pas bëj. për ju, moro budalla, se ju aq trash jeni. E, ti që ke pa kaj, o shok. Po që është ke pas për mu shoku jotër? Po Si jo se me ke ju, pas për mre. mu? A shef sa i pas zgjut je, sa Po budalli je. s'jam i zgjut, jam ignorant. O vlla, nuk kam unë kur them s'kam shok, unë ata që i kam shtëpis nuk i përfshi, duhet mi ditë do gjona aty o vlla, a kupto? Po pse do shti fa, unë nuk di as me kthy Nuk e di filxhan. atë punë o vlla, se Po a e që aty na ke mërzit, 2-3 veta. Edhe Fabio Dushku ishte mërzit atëherë. Po mirë, u mërzitët gjithë ju atëherë, gjithë u mërzitët. Kote u jam sqarova, nuk e kam pas. Shok janë të bënë kuptimin ata që, si jo ata që janë akoma me mu. Po u mërzit dhe njeki atëherë, harrova. Edhe ne kjo mërzit. Po normal që mërzitet se ka gjithë jetë me ty, o shok. Kupton? A ka mundësi mos me i ranë qafë sa është në burg, le të dali burri botës, të jetoj në burg. Po, po, ne bëjmë shakara, nuk është me Po nuk është shaka ajo që thu ti o shok aty. Jo po ka pari kot muhabet. Po ai që do më të vrajë nuk jep ka pare, vjet vrat, ti e di shumë mirë si funksionojnë gjërat. Ja, ti s'po i di se herë si funksionojnë. Po ne. Po jo, po tani ti edhe mu nuk na takon me bë këto Që muhabete. aty, mirë, se Tani kena fol. dalum, Po kena dalum, fol. për O vlla, pa merak se mos e diskutoj se kena fol. Rri i qetë. Okej, më ke fol, s'ke fol, unë po ta them nga ana ime, që gangon derisa dali, lejeni, pastaj mrapa. Unë kam besim se ju do jeni shok siç keni qenë. O vlla, Po mu, fjala ka para a fjalë shkodrançe, nuk është fjalë tirançe. po po ato, As fjalë, do më thonë kështu, do më thonë janë fjalë kështu, por po nejse. po, thjesht punë tatër shok, s'ke nevojë. Edhe ai punë, vetë se s'është. Se është gjynaf tani me i ram qaf tjetrit në burg. Si kemi rënë qafë, po pa merak se kena Në burg kam qenë unë, në burg ke qenë ti. Kam bon burg shumë, po. Tani si me dal ti ishe ti në burg, tani dal unë këtu plas, jo po mos dali Arkimedi se kanë marrë ka parë, s'kan marrë ka parë. S'është mirë bravo. Po do bu. Do të bësh ka parë jo problem oc. Ja, e shef që intriganti. Jo shok, po nuk jena në WhatsApp. Po Të ka parë s'bën punë leku. Bon punë leku, po bon leku antikapari. Se bëj Bon, shaka, bon por- punë antikapari. E, Po, po i palë sy se kështu 44-a. se ke pak respekt për mu, Mos e për këtë edhe vot. për 44-ën timin dhe Jo, po. fatin bashkë. Po, po, po. Mos e përmend, më le të bëj burgun, Se se e di vetëm se njoh para teje. Po e di, po unë po ta them nga ana ime, ti, a e po për këtë gjë? A ma kërko ti këtë gjë? Bobe, O vlla, ma kërko ti. po, unë po ta Pry, kërkoj. u po diskuto më, u mbyll kapitulli. Kash, Ore u mbyll, mbyllë. Iku kjo temë. okej, po mos e përmend më. po. Ore iku kjo temë, ore, po të them. Qa bën e gjë? Hiç, Jetë familjare bën. Tash unë kam blenjat kështu katër palë syze, o vlla, Cartier. Është four season, për katër sezone po më kanë shkue 5000 euro katër palë syze, o vlla. Ato 44 desha mi provu herë. Ja ku i kam tu ti sjell. Po e dita si ke. A ti sjell. Po. Te i bëjmë reklam. Çfarë ngjyre do? Po këtu e kam telefonin tjetër. Në ngjyrë. Edhe ti pastaj fol me këta shokët e tu vlla, që më shajnë mua, kupto thuj. Kam fol me Arkimedin, do i lëm këto muhabete thuj. Leni sqarojni vet. Se ke dhe këtë që shajnë. A kupton se si kam ra ku i qafë, isha ty nejtë punë teme është kur dole. Fol ajo, fol ky. Po ça ju Ka bën? fol gjorë, shok, edhe ai ka thonë, thujt marrin telefon, flasim si burra. Po pse me fol me te? Isha dhe unë live. Arsye pse me fol? Edhe i thash Kozakut, Po unë i pse thash tash i vjen Kozakut. që ajo të hyj për të fortë te ky? Po jo Sa për shu i bie? sport, për shok, se nuk ka nevojë mu bo njëri i fort, A, tjetri të flet që gjasme. Ja, këto që të thash unë këtu, unë besoj këto ka dash me thonë. Po s'ka Që i, gjasme, ka i fare ditë me ma kërku ti e bëj, po jo tjetri, jo dak. Po mirë më për për o vlla, për një njeri për të mirë futet. Për të keq është puna kush futet është gabim, po. Jo, për jo. të mirë s'është nuk e gabim, di o se vlla. Kam fol privat me te, o shok, tha, kur e ke ditë, tha që jam unë në burg do aty një mu, tha, je të hynë punë të mia, më tha. Fjala tit. Një minut, e kam me mesazhe, ti çoj me dokumenta. A kupto? Edhe nga kjo ditë, më kleane, tash ti ty për të fort, Vlla, për të fort nuk hy. Për për të sqaruar muhabet sqaro, se shoku të thot telefon. Unë nuk po shok e marr dikë që është i bë dom i them o shok. Mos rritu bë dom, qofse kena i punë, prit edhe se do dali, sqaro. Po tani për momentin është në burg tjetri, mos i bë dom. Lere se ha. dalin me bo dëm. Ha? Kur dalin, Po qa po them pra, kur dali, o vlla, a bëjeni vëllezër, a vriteni është puna juaj, o shok, se ndërhy dot njëri në mesin e juaj, se jeni shok që kalamaj, mesin po, tim, edhe do të tatin, thon për atëherë. mesin tim, edhe tatin, O, ti e vlla. di që s'ka forcë me ju as baba Jo, jot as jo. baba im. O, Se je- ne kena ti marrëdhënie fol për- shoqërore për- bashkë. Për 44, ti fol për Aronin, o shok. Sa i, për ato, jam ty fol, jo për je ti gabus, jam ty fol për 44-ën. Se ti për shembull flet me Aronin e hin live, edhe aty, edhe ai u fut. Po tash ju Aronin. A, a kupton, kështu që Çka ka bëri. bërë? Aroni vlla gjithë del aty live thotë ka rraf ai, ka rraf ky tash im del unë për të fort. Po e shef pra se ke bo gabim se i ke prek TikTokun, edhe dalin, tani ti i jep vetë hapësirë njerëzve. Po jo, kjo pa dal. Po të ke gabim ti, mos i jep hapësirë Po kjo, njerëzve po, ti po prek çoj minutë, TikTokun, ka dal ka por fol pa normal se- dal kjo. O vlla, prandaj dola unë se foli ai i pari. Qa folje? Jo, kishe ke fol ti më përpara. Jo, s'ka edhe- fol ço për ato. Edhe Ka ajo pas doca, se këtu ka, ti i ke dhonë, ha- ti, o, So. ti je zgjut, o shok. Po mos i jep hapësirë tjetri, se po i Jo, dhe jo. hapësirë tjetri, do futet tjetri në autostradë. Si ka dhon hapësirë fare, ky o fut ndryshe. Ky kur kisha unë që thash fola, unë isha ty fol veç për, për gjyshin. A kupto? Po, për gjyshin biliarder. Po mirë ka punë të veta, kaq. Po. Unë isha ty fol veç për atë, kjo është. Pastaj hyni ky për atë vlla. Erdhi Kozaku në lagje. Po, pra, ke thonë, ke thonë. Telefon, jo se kam për jo, pa mu dal këto. Jo, ky ka Ah, hyrë veç po. për atë muhabet. Se di, se di. E ke Kozakun gjallë dëshmitar. Gjëra private si di, po unë po Po them pra, për këtë që do, ku- tha, forca kur i do me përmend forca gjithë aty. TikTokun, pre, prekin njerëzit. Ti s'ke punë me gjithë TikTokun, valla, ke hallet e Jo, jo, tua. s'kam punën. Ti ke hallet e tua, ke jetën Kaq. tate. Unë s'besoj Ai se Aroni ke mori probleme me mua me TikTok-tjerë, telefon valla. privat te A Kozaku, ke tha, ndonjë probleme në TikTok-tjerë ti s'ke? Unë jo. Edhe më tha, Aroni vlla hyni, hyni në telefon të Kozakut, se kishte kërku numrin tem dhe unë nuk desha me ia dhon njeriu. Edhe më mori, më tha, alo, thash, ha, çka ka, thash. Tha, po ti tha, kur e di, tha, që ajo të më nimu mor me dal prej burgut. Kaq. Thash, po ku e di unë, thash, se ka të nimu ty ai? Po pse ke dal ti ke fol? Ti ja, kishe çu Kozakun? O vlla, ha. A ço muhabeti, ti pse kështu atë Ore, Sami, Sami nuk ka nimu vetëm Aroni, ka nimu gjithë shqiptarët. Janë në fakte gjona, ta kupton. Nuk ka këtu, ka nimu dhe këta që thëjsë që, që dalin e shajnë sot, i ka nimu të gjithë, është shok. Krejt, po pse, s'ke pse me i shaj tani njerëzit, rri është shok. A, sa vjeç je? bu? Kërë ka i bëj 40. Po, e, po nuk je më 20 vjeç, është shok. Mos i bëm shas 41 pa i fut në gryk pushkës tënërë. Po, rri është shok se si je më 20 vjeç, rri e vlla, maj pozicionin tat. Ika se, po ike se po më presi çunat laco. Ik tani. Se u sqarum, Po, që të thash, ka maru filmin. u kry filmi, hajde. Çoj ato që the, se jo- kanë qenë 10.000 veta kur ke thonë ti çoj, hajde. Hik pra, di me hik. Me s'di tash as me përdor mo TikTokun, o vlla, shia motrën. Ku i ke? Po ti na futen TikTok, në ashtë. Po Si s'di, s'dike ti? Vetë na fute këtu. Si nuk dike.